Ky është burimi vetëm i energjisë elektrike në Dragash. Banorëve të kësaj komune jo është vështirësuar jeta pasi kanë mbetur pa energji elektrike që nga e mërkura. Mungesa e energjisë, pengesa të mëdha në funksionim pjo shkakton lokaleve në këtë anë. Dëntimi jo është evident, na kemi lokalin këtu në hotelier që po nxena me tri lloje nxemjes, me rrymë, me agregat, në fakt si bira jo, edhe me plin. Kemi prodhim masave plastikve të ambalazheve që dy ditë punëtorët jo nuk janë punë. E një pronar një marketi po tregon për produktin që po i shitet mos e shumë të këtyre ditëve. Vetëm qira, kur që tjetër, parrim pa kur që. Një banor tjetër po thot se e di ku është defekti. Kemi qenë na fshatit plaf, bashkë me do kushenin atë mi me traktor kemi të të qendrat petrolit, edhe i kemi gjithë defektot po është një sendë gjohë me pa mund që me thinjë sa unë bi një metre bura. Për të evituar rreziku në vendin e ngjarjes kishin dalur edhe punëtorët e Kecit, por këta kishin të pamundur për të ngjitur në kodrat e fshatit Brezne ku ishte shkaktuar prishja. Në pas rrugë, të me dalë nërë në kodrë, se qështu, jo. Në që një koperi që të barë në zotin në mërëcu. Humbje po i shkaktuar edhe një kompleksi turistik në Brot, këtu teleferikët mbetën të paljeves shumë për arsye të mungesës së rrymës. Menaxheria e këtij hoteli po ankohet se objekti i ka mbetur i zbrazur. Unë hotelin e kam pas të rezervuar 3 ditë rresht dhe si përfundim gjithçka dështoj për faktin sepse nuk kemi energji elektrike. Ndërkaq zëdhënësi i Kecit Viktor Buzhala i ka thënë klanit përmes postës elektronike se moti i lig i përcjell me rreshje bore dhe erëra të forta ka shkaktuar prishjen e daljes së 35 kV që furnizon atë pjesë. Si pas ti, ekipet e Kec do të sanojnë prishjen sa më shpejt që është e mundër, por kanë vështirësi të madhe pasi ajo pjesë është e blokuar. Ndërko rrugët në këtë anë malore janë pasruar dhe të kaluashme, por me pajisje dimrore, për ndryshe përfundojnë si kjo vetur,